things that you've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. Allahumma inna nas'aluka al-huda wal-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم. تداشر لذا حمدي ذا فلندريمي lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoq, pra Allahu Dhulgjelal, i cili shumë të mira na ka dhuru, me shumë të mira na ka begatu, por më mire e tyro është ajo që në Islam na ka udhëzu. Salat edhe selam edukatorit ton suprem, pra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, përshëndetim nga thellësia e zemrës, me plot bindje dhe sinqeritet dhe respekt, njeriu më të madh që ka njoft njerëzia. Pastaj salat edhe selam përshëndetje familjes së tij të ndershme, shokëve të tij të sinqert dhe të gjithë atyre të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Një ashtu ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorëve të xhenetit, me përshëndetjen më të bukur që ka njoft njerëzia. Përshëndetja jonë është paq, selam. Pra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar, pasi që falenderojmë Allahun Dhulxhelal për çdo dhunti, dhe tham dhuntia më e mirë është dhe kurora e gjithë të mirave është ajo që këtë islam në ka dhuru, në këtë islam me u antarsu, në ka mundësu. Allahu Dhulxhelal në Kur'an thot, wa in ta'uddu ni'met Allahi la tuhsuha. Po që se mundohni një ni'met, një dhunti të Allahu Dhulxhelal ta numroni, nuk do t'ja dilni në skaj. Një ni'met. Mere ujin, a është një ni'met? A mund të adin dikush sa her ka pijuj gjatë jetës vetë? Njëherë njëni kishton një djetarit, thuhet Hasanul Basris, kishton e kam një shok, o shumë të gva. Tha me qka e dëshmon? Tha ajë nuk e han mjaltë, nuk pin mjaltë. Tha pse? Thot kam frikë se nuk mund t'ja di shikirin Allahu Dhulxhelal nëse përdori mjaltë. Qka tha Hasanul Basriu? Po një ignorant kujshi i pas këti. Gjahil, tha. Pse? Tha haj, kujton se mjaltë është një met që s'mund t'ja din shikirin, e ka harru ujin aj, aja din shikirin ujit, aja din shikirin ushqimit, aja din shikirin frimmarjes, aja din shikirin të logikuarit, aja din shikirin të ndëgjuarit, aja din shikirin të shikuarit, aja din shikirin dinit a Allahu Dhulxhelal. Wa in ta'uddu ni'met Allahi la tuhsuha. Wa in al-insane le dhalumun kefar. Por njeriu është zulumqari vetë vetës dhe mohues i të mirave të Allahut. Por këtu duhet të dim se Allahu Dhulxhelal kur përmendë njeriu në aspektin negativ ka për qëllim jo besimtarin. Jo besimtarin. Besimtarin nuk bën pjesën këtë. Wa in al-insane le dhalumun kefar. Njeriu, ndërsa muslimani nuk i takon kjo cilësi. Pas falenderimit të Allahu Dhulxhelal dhe salavatit që i dërguam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe përshëndetjen që i bëm, ne ndijmë obligim që të falenderojmë atyre të cilët
kanë bën jetë dhe kanë bë ftesë që të vim prej ati vendi deri këtu, organizatorve, bashkë me hoxhën, dhe të gjithë që merë një pjesë, Allahu me xhenet ju shpërbleft. Unë e di se ju nuk jeni shumë të nevojshëm për hoxhallar që vinë, nga se gjithmonë jeni me hoxhallar. Po është një freskim, është në regull, është një freskim i aktivitetit dhe i jetësimit të dinit të Allahut Gjellar. Elhamdulillah, që zemrat dhe shpirtrat e juaj freskohen me din të Allahut. Elhamdulillah, që zemrat dhe shpirtrat e juaj gëzohen me dinin Allahut. Vlezër të dashur, në shofë se rini, shumë i kretë. A dini sa vlezër të juaj tash në këtë moment gjinde në për kazino, sa gjinde në për website të fliqura, sa e sa, juve Allahu Dhul Gjelal ju ka zgjedh, nga të zgjedhurit, të themi kështu, të zgjedhur nga të zgjedhurit, nga se sot në bot jetojnë afër 7 miliard njerës, 2 miliard janë të zgjedhur, afër 2 miliard janë musliman, ani se statistikat e zvoglojnë numrin e muslimanve, por një 2 miliard musliman, nga 7 miliard janë zgjedh 2 miliard, nga ato 2 miliard janë zgjedh ata të cilët janë praktikan të dinit të Allahu Dhul Gjelal, dhe zoti që ne të jemi në mesin e tyre. Dhe kjo është një dëshmi e saj. Pa humbur kohë dhe stërdash, ju jeni ambasador, ju jeni delegat të dinit të Allahu Dhul Gjelal, të islamit të bekuar. Nuk me afton që ju të keni synim kafshatën e bukës, rrogën, jetën në këtë botë, banesën, kerrin, ata nuk ja vlen. Ato janë shumë pak. Synimi juaj, synimi jon, duhet të jese pak më lart, sipas kapacitetit, sipas potencialit. Nëse ka njerëz që çaqu ka mundsu Allahu Dhul Gjelal që ti dalën me krye jetës familjare, por dikujt i ka dhon Allahu Dhul Gjelal potencial më të lartë, që pos asaj të kujdeset edhe për dinin e Allahu Dhul Gjelal, të kujdeset për mirëmbajtjen e dinit, të kujdeset për përhapjen e dinit në shoqërinë ku jeton. Ne sikur të ishim shembëlltyr për këtë din të Allahu Dhul Gjelal, një numër i konsiderueshëm do ta përçafonin këtë islam, nga se këta ku jeton këto troje kanë ardhur në prag të humnerës. Duhet dikush t'i kap për dorë dhe t'i shpëton. Çka ka thonë sallallahu alaihi wasallam këtë drejtim? Ka thonë law hada Allahu bika rajulan wahidan lakana laka khairu min ad-dunya wa ma fiha. Sikur ti të jesh shkaktar që një njeri të udhëzohet, ti të jesh shkaktar, jo ti ta udhëzosh, ti s'u udhëzon askend. Asun s'u udhëzoi askend. Allahu Dhul Gjelali ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ti mos u brengos, ti mos u sikletos, ti mos baj dert, ti nuk mund ta udhëzosh ato që don ti, por Allah më udhëzon atë që don ai dhe ai që don të udhëzohet. Në një ajet tjetër Kur'anor ka thonë innaka la tahdi ila siratin mustaqim, ti udhëzon në rrugën e drejtë. Çfarë është kjo? Në herë thot nuk mund të udhëzosh, në ajetin tjetër thot ti udhëzon. E di çka do të thonë? Ti nuk mund ta bësh hidajet, ti mund ta udhëzosh, ta drejtosh, ti je shkas. A ai që e udhëzon e pranon në din, bën shkak, për shembull dikush, ai jo shkaktari, ndërsa ai që udhëzon është Allahu Dhul Gjelal. Pra dash Zoti që ju të jeni shkaktar që njerëzit ta përçafojnë këtë fe të Allahut Dhul Gjelal. Unë kam bindje se në mesin e juaj ka njerëz që janë bën shkaktar që dikush ta pranon këtë fe, që dikush të vinë në xhami. Unë herë pa ta thonë këtu në Zvicër në ndonjë qytet, pas taravije u ndalshin ato rinia më tepër, pak kështu në mënyrë pak ngacmuese thash, a ka fal dikush prej juve sonte dy taravija? Ndalen, shiqojnë mes vete, hoqë si mund dhe t'i falim dy taravija, në një mëndzi se e falim, dy i t'i kërkon. Thash, a ka dikush që ka falë dy taravija? Jo, që vendi, s'mundet, thash mundet. Si? Nëse dikush e ka pru diken që se ka pas menden me ardhë në taravi, e ti ke qenë shkaktar, ti ke dy taravija. Ti ke dy gjumaja, ti ke dy dreka, ti ke dy dit agjerim, nëse ti bësh shkaktar, ta bish njoni në gjami.
njoni neset kur shkon të puna, i drejtot në shokut vet. Mirë pa ti ki shku lajmi për parë. Edhe ki thot, pash zotin, është mirë të vish në taravi, është mirë të agjërojsh, është mirë të vish të faleshe. A i thot, ti për mes mu do në ti bësh di taravi, ja. E kam kuptu. Thash, po ti më ndi qka i thot, thas dishe qka ti thot. Thash, pëse dhe nuk i thot, po, dhe unë di ti bëj dy, hajde ti sonte me mu, nëse promë mere ti një qeter, dhe ti i bën dy, edhe kështu vazhdoj. Pra, duhet me pas, qëllim. Inë me l'amalu binjat, si pas në jetit, Allahu du gjela shpërblen, elhamdulillah, është fatmirësia në këtë din, dhe fatmirësia që Allahu du gjela në ka privilegju, o vlezër të dashur, se nuk ka tjetër kund, që dikush ti të paguun në bas të asaj që ke desh. Të paguun qash sa ke arrit, sa ke korë sukses, qa që merë pagesën, të Allahu du gjela nuk është sa ke arrit, po sa ke pas një jetë, sa ke vendosë, qa është të shpërblen, për shembul mere, Nuhin a.s. Nuhin a.s. sa vite ka bo Davet? 950 vjetë para vërshimit, e pastaj mas vërshimit një Allah e din. Njërzit për para thëshën, Hazreti Nuhin ka jetu 950 vjetë, jo vlaj dashur, 950 vjetë ka bo Davet, a veç 950, jo ma tepër. Se 950 është deri sa ka ardhë vërshimi, e pastaj ka vazhdu përsëri, me ato 12 që kam betë, ka vazhdu. Me gjithat kohë të gjatë, 12 persone kam pranu fejnë. Tash është pytja, Allahu du Gjelal, do tash problem Nuhin a.s. për 12 musliman? Jo. Po sa? Por 950 vjetë, por 1000 vjetë da vetë, a i do tash problem. A më 12 vjetë, a i sështë punë Nuhit. A i ka po kontributin, do tash problem, sa ka kontribu. Pra, kjo është privilegje që Allahu du Gjelal neve në kallë. Pastaj. Une përsola prezentova para juve ajetin kuranor, ajetin madhështor, pak ki ajet në shtrëngon pak. Ha? Osh pak i shtrend. Qka thot? Allahu dhul gjelal, kull, o i dërguar, thua ju, muslimanve, thua ju atyre që kanë dëshmu, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, thua ju, in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum, nëse janë prindet e juaj, fëmijët e juaj, bashortet e juaj, wa ashiratukum, familja farefisi, wa amwalun iktaraftumuha, dhe pasuria të cilën me gjerë se keni fitu, wa tijaratan takhshawna kisadaha, edhe tregtin që ju frikni mos ta humni, wa masakin e tërdojnëha, edhe banesën që e keni bo komod, banesën e keni blesh trend, e keni regullu, e keni pregadit, që këto që ka u përmendën, po që se njona për tyre të jetë më dashur në zemra tuaj, në shpirta tuaj, diçka për tyre me dasht ju më tepër se Allahun, pejgamberin, dhe dinin Allahut, fa të rabbesu, keni kujdes se Allahu ju dënon. Inna Allahe la jahdil kaume al-fasiqin, Allahu nuk i dhëzon njerëzit e prishur. Subhanallah, a shife? E tash ndalemi, kujtohemi, subhanallah, a jemi në ata? Dhe të mundohemi që t'japim për parësi, pra dashuris, së Allahu dhul gjela. Dhe nuk guzon muslimani vërtet, diçka nga kjo dynjo, të donë më tepër se Allahun, pejgamberin dhe dinin e ti. Kur ta di këto, unë duhet pregaditën. Nga se, poeti arab ka thonë, të da'i hubba Allahi wa ente ta'sihi, inë el muhibbe li men ju hibbu muti'u. Ti pretendon, thua, se edon Allahun, ndërsa ti e kundrështon, e dua, ama e kundrështoj, nuk mundet. Nuk mundet atë që edon ta kundrështojsh. Pse? Inë el muhibbe li men ju hibbu muti'u. Nga se aj që don dikend e adhuron, e respekton. Vë ndini se disa tri tonë thënë, unë e adhuroj sportin. Aj qëtëre ka kerin e mirë, thëtë unë e kerin e adhuroj. Me adhuru, me thonë e adhuroj, është ndalu me repsisht, se adhurimi kushtohet vetëm Allahu dhul gjela. Po me bo me dashtë diçka nga kjo dynjohë më tepër, po sa ti në që u përmendën, asë njëse nuk guzon me dashtë më tepër se Allahun, pejgamberin dhe dinin. Pastaj në ajetin tjetër kuranor thot, ja e ju helledhina amenu, o ju besim drejt.
Men jertet dhe minkum andinihi, kush ja kthen shpinën nga ju, dikush ja kthen shpinën dinit të Allahu Dhul-Gjelal, si që ja kthen shumë njerës për fat të keq. Fesau feje e tilahu bi kaumin ju hibbuhum wa ju hibbune. Allahu Dhul-Gjelal do të bjen disa njerës që aj do t'i donë dhe ato do t'a dojnë. Raporti është me dasht Allahu Dhul-Gjelal nga saj të donë. Allahu Dhul-Gjelal i donë kret gjallesa. Allahu Dhul-Gjelal i donë kret njerëzit, i donë, por nuk e donë punën e tyre, nuk e donë mëkatin, nuk e donë gjunahin, nuk e donë kufrin, ndërsa njeriu e donë. Se po mos ta donë njeriu, po mos ta donë jo besimtarin, ai nuk jep risk. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vallahi sikur të peshon të dynjoja, te Allahu Dhul-Gjelal, sa fjeta e miskonjës, Allahu Dhul-Gjelal kafirit nuk do t'ja jep të një pikujt api. Sikur të peshonte. Dunia së peshonte Allahu Dhul-Gjelal. Andaj, do të vinë njerëz që do të aduin Allahun dhe Allahu do t'i donë ato. Cilësit e tyre, qka jonë? E dhilletin alel mu'minin, e izzetin alel kafirin. Ata njerëz do t'jen modest, do t'jen të urt, nuk do të qenë, nuk do të bojnë kreneq ndaj njëni tjetërin. Por do t'jen modest, do t'jen turt me njëni tjetërin. Ndërsa kur do t'jetë pyetje kafiri, do t'jenë të ashpër, jo për zullum, po kur është në pyetje drejtësia, kur është në pyetje islam. Andaj vëllezër të dashur. E para që dëshmon se e dojmë Allahun, e pika e parë. Adhurimin, obligimet që na i ka bon Allahu Dhul-Gjelal me izbatu. Mes me lanë asë një farës që Allahu ta ka, a i t'ka obligu. Edhe pse ai nga farzi im nuk ka dobi. Ai nuk ka dobi nga namazi im. Ai nuk ka dobi nga xhirimi im. Ai nuk ka dobi nga zekati im. Ai nuk ka dobi. S'ka nevoj. Ai nuk ka dëm nga gjunahi im. Ai nuk ka dëm nga ai që pin alkool, nuk ka dëm nga ai që bën punë të këqija, nuk ka dëm. La yadurruhu shay'un wala yanfa. Ati si bën dëm as puna e keqe e gjunahtarit. As i bën dobi i badeti i ati që adhuron. Ka thonë në një hadithi kutsi, lau anë awalakum, wa insekum, wa awalakum, wa akhirakum, wa insekum, wa gjinnekum, i qtemau ala kalbi etka regjuli minkum. Sikur të pare të juaj, edhe të fundi që dhe të vinë, njerëzit edhe gjinnet të bëhen të mirë, sikur maj miri në mesin e njerëzive. Me zgjedh më të mirin, që ashtu të bëhen kret njerëzit të mirë. A ka do një dobi Allahu Dhul-Gjelal nga mirësia e njerëzive? S'ka dobi. Po të bëhen sikur më i keqin, a ka dëm Allahu Dhul-Gjelal? S'ka dëm. Pra, mirësia që ti je i mirë, kujt i shkon, në adresën e kujt shkon, në adresën tënde. E keqja që bëj unë, kujt i shkon, shkon në adresën time. Ja bëj vetë vetës, in ahsentum, ahsentum li enfusikum, wa in esetum, felaha. Nëse boni mirë, ja boni vetës. Nëse boni keq, ja boni vetë vetës. Pra ndaj Aliu radiallahu anhu ka qenë një mexhlis të sahabëve dhe kanë bisedu kush bon më shumë ti mirë. Çkët derte kanë pas, kush bon më shumë mirë. Edhe njoni ka thonë filonë, ndaj Aliu radiallahu anhu ka thonë, unë as kujtë si kam bo mirë, po elhamdullat që si kam bo edhe keq. Njoni tha, e mirë el muminin, ti s'ke bo mirë, tha jo, tha po ti filon mirën këtë, jo, tha si ja kom bo atyre, ja kom bo vetë vetës. Ha? Ja kom bo vetë vetës, qka të bësh mirë, ja bon vetës, qka të bësh ketë vetë vetës. Allahu Dhul-Gjelal nuk ka dobi nga mirësia e të mirëve, nuk ka dëm nga e keqa të këqive. Pra, duhet me punu për vetë. E para, me zbatu urdhrat e Allahu Dhul-Gjelal. Me u gjetë në atë vend ku të ka urdhënu. E dyta, me u largu nga ndalimet, me ju shmëng, me ikë prej gjunahit, me ik prej kofrit, sikur prej zjarit, me pas dro. Nuk është me rëndësi gjunahi sa është i madh. Gjunahi mund të jetë i vogël. Por ai që të ka ndalu është Allahu Dhul-Gjelal. Nuk është me rëndësi ndaj kujt. Gjunahi po është me rëndësi cilin e kundërshton. Pastaj, me ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai që e don Allahun Dhul-Gjelal, ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për pikshmëri. Nga sa Allahu Dhul-Gjelal ka thënë kul
in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Thuaj o pejgamber umetit, thuaj muslimanëve, nëse pretendoni se e doni Allahun, atëherë ndjekni rrugën e pejgamberit. Praktikoni sunetin e pejgamberit nëse të doni të dëshmoni se ju e doni Allahun dhe e doni pejgamberin. Ai që don Allahun dhe pejgamberin, ai ka grada të larta. Dhe sa kanë qenë njerëzit të kujdesshëm këtë pikpamje, o vëllezër. Sa e kanë dashur pejgamberin, sa e kanë besuar pejgamberin. Wallahi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka fol për xhenetin, kur ka fol pejgamberi për xhenetin para sahabëve, ashabët janë afruar kështu ka pejgamberi, janë ngat. Pse? E kanë pa me sytë e zemrës se pejgamberi po flet për xhenetin dhe janë afruar ka pejgamberi. Sikur me pa xhenetin me sytë e ballit, kësa ato e kanë pa me të zemrës. Kur ka fol pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për xhehenemin, ato janë shmang, janë tërhek mrapa. Sikur shohin xhehenemin. Kështu ka qenë bindja. Edhe pse nuk e kanë pa me sytë e ballit, xhenetin e kanë pa me sytë e zemrës. Në një rast pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, "A ka për juve dikush që e ka pa xhenetin?" Ai ka ditë se ai ka pa xhenetin kur ka qenë në Miraj, ju ka e ka pa xhenetin. Dhe ju ka shpjeguar njerëzit. Abdullah ibn Omeri është ngrit ka thonë, po ja Rasulullah, unë e kom pa xhenetin. Hazreti Omeri ka qenë prezent, ka thonë, ah, unë i shkrit. Po që gjeti më rëket? Begi burra këtu e bu Bekri prezent, e sa nuk thonë, unë e kom pa xhenetin, ki? Tha, po ja Rasulullah, e këshirë Omeri e ju ka ngullë kom, po, tha, unë e kom pa. Tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah, si e ke pa, kur e ke pa? Tha, e kom pa me sy tu ja Rasulullah. Si me si tu? Tha, po ti na ke tregu se e ke pa xhenetin. Atë çka e ke pa ti, un besoj më tepër se me e pa un me sytë mi dhe e kom pa në përmes ti çka ke spjegu. Atëherë se Omeri tha, elhamdullahu kur ta lisa. Se pa gjeshti un ngushta, eh? Kur tha e kom pa me sy tu, çka do me thonë me ketë? Ato çka thot pejgamberi, e ka pa, e kom pa edhe une. Se kam bindje. Tha, ja Rasulallah, un e dyshoj në sytë mi. Se sytë e mi mund të më mbashtrojnë. Atë kanë mbashtru sytë dhe njerë, po. Filoni, mu duk si filoni, për s'pako najbe, kusht të mbashtrojnë sytë? E ndi një zonë, filoni është, kur vinë? Jo, be s'pako, kusht të mbashtrojnë? Subhanallah. Tha, sytë e mi mund të më mbashtrojnë, nuk kam bindje në të pamin tim, që ka shofë me sytë e mi, sa kom bindje në ato që e ke pa ti. Ka qenë bindje në i pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, ato kështu pra. Andaj, vlezër të dashur, me ndjek rrugën e pejgamberit të dëshmia e fort se ne e dum Allahun dhe e dum pejgamberin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku ta viziton një sahabi të ri i cili ka qenë i sëmur. Edhe ai kur e ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka fillu me qa. Edhe pejgamberi ka bën lutje, ka thonë mos u mërzit, inshallah kemi ushëru, kemi, tha po ja Resulullah, nuk është problem ai. Po pse po qan? Tha, une që 3 ditë që jam i smut, nuk ka mujt me dalë në gjami, me të pa ty, më ka marë mali tepër. Po më ka shku mendja, kur une nuk mund të duret 3 ditë, pa ty. Më ka shku mendja në botën tjetër, në ahiret. A thu dhe tjenë prej banorve të gjenetit, apo Allahu Alem. Pas të i thonë vetës, ajdi inshallah jom prej gjenet live, po përsëritëm, edhe nëse jam prej xhenet live, unë nuk mund t'i kem gradat tua në xhenet, unë mund t'jem grada shumë të ulta, e ti dhe t'jesh lart me pejgamberët, në alt deregje, a thu dhe të mjapin leje të t'vizitoj, të t'shon xhenet, se s'mujt e duroj, ja Rasulallah, unë nuk mund të duroj pat pa ty, andaj për 3 ditë shifë sa jem malëzu, shifë sa jem përmalu, e paramendoj atje nëse nuk me lejojnë të t'vizitoj. Ah, subhanallah, ka mujtë pejgamberi me i dhonë, sallallahu zene me i dhonë, që kuraj me thonë, haj se inshallah, ja, ma jenë t'i ku anil heva. Ska pas guzim pejgamberi sallallahu zene t'i thotë se, po, hiqë mos ki gajle, jo. Oshë ndalë pejgamberi, urgentisht prej arshialas vin Gjibrili aleyhisselam. Edhe djaloshi e pa pejgamberin se ka Gjibrili, se kur vinë ke Gjibrili e hetojshin se ndronë të ftyra dhe ndalë ke pejgamberi salazen, pranon të vahjin. E hetoj tha, subhanallah, Gjibrili, a thu qka i, qfar i ka pru? Pas i e kryti Gjibrili, tha djaloshit, mygjde, tha,
mijde, si hariq. Folja Rasulullah. Allahu Dhul Gjelal ka zbrit një ajet kuranor en kas për ekstra për ty. Ha, që ka thot? Thot, estuvullah, bismillah. Wa man yuti'illaha wa rasul. Fa ulaike ma alledhina an'am Allahu alayhim minan nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaike rafika. Kush adhuron Allahun dhe respekton pejgamberin, ai do të jetë në gradat të larta të xhennetit, me cilin, me an-nabiyyin, me pejgamberët, wa siddiqin, me njerëzit e drejtë, wa salihin, me të mirët, wa shuhada, me dëshmorët, me shahidët, wa hasuna ulaika rafika. Dhe kjo shoqëri është më e mirë shoqëri, Allahu na shoqëroft me ta. Subhanallah, vëllezër të dashur. Pra al-mar'u ma amen e habbe. Kur i tha njën, ja Rasulullah, e pyt, ja Rasulullah, me të saa, kur është kiameti, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa ma atta leha, shif, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas një pedagogji të çuditshme. A i e pyt, kur është kiameti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i tregon, sa i se din, po mund t'i thot e diçka tjetër, po e pyt, e ti çka ke pregadit për kiamet, a i bogati? Tha ja Rasulullah, nuk kom fal shumë namaz, nuk kom agjëru shumë Ramazan, nuk kom dhon shumë sadaka, veç tu ndalu. Ndalu pak, fjale e tyre, nuk kom fal shumë namaz, ka qenë qëllimi, nuk kom fal namaz na file, vullnetare, nuk folit për 5 kote namazit. Mirë po gjithë të ne njërzit, kur dun dhe kon ta livdrojnë, ta lavdrojnë, thonë, a jam, 5 vakët, se le hiq. Ha? 5 vakët namaz, 5 vakët. Falet ai. Jo, nuk ka shkjo shumë. Nuk ka shkjo shumë. Ai madje njoni mbir kur ta pir filoni, xhumaja si leho, xhumo për xhumoj. Ha, xhumaxhi. Taravixhi, bajramxhi. Kur fai, nuk kam fal shumë namaz, nuk kam agjëru shumë Ramazan, është fjallë, nuk ka agjëru Ramazan shumë, kështu shumë, dhe më thonë ka agjëru post Ramazanit, diçka, por nuk thot kam agjëru shumë. Thot nuk kam fal shumë, nuk kam agjëru shumë, nuk kam dhon shumë sadaka, por, walakin, ja Rasulullah, por, un, u hibbullaha wa rasule, un e du Allahun dhe pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, që do në thot, e du Allahun dhe pejgamberin, që do në thot, nuk e kundërshtoj Allahun në urdhrat e ti, nuk e kundërshtoj në ndalesat e ti, e ndjeki rrugën e pejgamberit, por nuk kam shumë kapital, nuk kam shumë në kontën e ahiretit, nuk kam gjujt shumë, mund t'jes edhe nga modestia e ti, por tha, unë e du Allahun dhe pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Çka tha pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam? Tha, ebshir, tha, mijde, fa innel mer'a me amen e habbe, nga se njeriu do t'jetë në botën tjetër me atë që e ka dash. Qëllën e ke dash, Allah? Njoni thot, njëri joni, jo të tonë që kime, njëri joni thot, valla, mu nuk kom ze gjumi pa muzikë. Cilën e donë t'i bëlla? Filon këngëtarin. Me. A i qitri thot, nuk kom ze gjumi si më bëjka. A i qitri, do më thonë, me kodë jesë a i ndit kja metit, ma me në habbe. Cilën e ka të dëshma shumë? Unë adhuroj këtë, ti dhe jesh ma atë që e ka adhuru. Ha? E ti që adhuron Allahun dhe respekton pejgamberin, mijde se do t'jesh pra në nënhije në arshit dhe do t'a mundëson Allahu Dhul Gjelal që ti t'a shofsh Allahun Dhul Gjelal dhe në xhennet bashkë me pejgamberët dhe njerëzit e mirë, Allahu na mundsoft. Pika tjetër, o vëllezër të dashur, si dëshmi që e don Allahun, me i desh krijesat e Allahut e sidomos vllazit musliman. Me i desh el hubbu fillah wal bughdu fillah. Me dash diken për hir të Allahut, që ne kemi shumë nevojë me praktiku këtë sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Me dash njëri tjetrin për hir të Allahut. Madi që është sunet, ju e keni ndëgju, kanë tregu hoxhallarët se është sunet. Kur ta dush një njeri për hir të Allahut, është mirë ti treguesh, o vllaj dashur, unë ty të du për hir të Allahut, jo për interes. Për hir të Allahut të du. Pse? Se ti je fetar, ti e don dinin, ti e fal namazin, ti edukon evladin, ti kështu, ke punu këtë, unë prandaj kam marrë në përfundim se ti je njëri mirë dhe unë të dua. Edhe ai duhet thot atëherë, inshallah, Allahu të don ty ma shumë se sa ti më don mu dhe unë të dua për hir të Allahut. A mund të zbatojmë këtë, të praktikojmë këtë, të bëjmë praktik tonën, të bëjmë shprehi tonën,
që ta dum një një qitrin për hirtë Allahut, që të nadon Allahu Dhulgjelal. Allahum Dhulgjelal tham duhet dashur pa interes. Në kohën e Musajt a.s. një njeri kish pas adhuru Allahum. E pastaj i thot Musajt a.s. o pejgamberi Allahut, kur të bisedoshti me Allahun, kam qift tja shtrojsh një pyetje. Ta pyesish Allahum Dhulgjelal, un halli im kështu, që mundohem të adhuroj Allahun, mundohem të mos e kundërshtoj Allahun, ta pyetish, val, ku e kam vendin un botën tjetër? Sa dje ka dy vende, s'ka më shumë, dy. Ne, kur shkojmë dikundi kështu në ngushlime, e ju themi muslimanve, dëshamirve i thonë, Allahu atje ju bashkoft. Këtu jemi nda, po inshallah atje bashkohemi. Njonin pa thonë herë, tha, kur dolem, tha, hoshta, pse thonë ju hoxalarët, zotja atje në bashkoft? Thash, pse, shka tha? Tha, po ne krejt atje dëshkojmë. Thash, ne krejt atje, pa atje ka dy atje. Atje ka dy atje. Po dhe atje, më ku? Farikun fil gjenne vë farikun fis sa'ir. Një grup dëshkojnë në gjennet, një dëshkojnë në gjehnem. Dëshkojnë në gjehnem. Fjala jonë është atje në bashkot, pra dim qëllimi ku e kemi, në bashkot në gjennet, insha Allah. E ati i kishë artë kësi të lovise, në kretë atje dëshkojnë. Po, dëshkojnë, po si dëshkojnë. Si dëshkojnë. Pra ndë edhe një praktikojnë populatë jo një gjanë. Një ditë ja u tërhoqa vërejtjen. Tha, hoqo, si kemi ardhë që ashtu dëshkojmë? Thash, ku e ke qëllimin? Si kemi ardhë që ashtu dëshkojmë? Nëse e ke qëllimin, se kemi ardhë një nga një, është e vërtet. Dhe se do të shkojmë një nga një, është e vërtet. Po ku është ajo ditë, ku është ajo fat, që ne të shkojmë ashtu si kemi ardhë? Ha? Ku është dallimi? Se kur kemi ardhë të pastër, pa gjunahe. A më garanton se je të shku të Allahu pa gjunahe? Ja, kemi ardhë pastër pa asë një gjuna, ka gjasa të shkojmë me shleper gjunahe me vete, Zotin arrujt. Ka gjasa? Pra ndë i them, nuk ju them juve, që të të regoj të thomë si ju them aty. Disa njerës, kur është në pyetje pleçnia, jetë, ashtu thënë e di shka uqë, një ditë qarë, i thash njonit, ja qarë, ja zararë. Tha pse? Tha shkoj ke qëllimi një ditë qarë, qka do me thonë? Nëse e ke qëllimi një ditë qarë me hëngër kaftjale, me hëngër dreke, me hëngër darke, me fjete, me pi qaje, makijato, e një malboro, një paqet malboro, atëhere ti e zara, ti, kjo ditë për ty e zara. Po si? A nëse e ke qëllimi një ditë qarë, se dhe falisht 5 kohë namaz, dhe bësh ziaret, dhe agjënojsh një ditë, dhe bësh pun të hajrit, atëhere ki qarë nëse e shfridzon. A nëse nuk e shfridzon, atëhere ki zara. A djetë ne, kur ka qenë ish komunizmi, një hoqë me një meqlis e njoni intelektual kinsen, thojza, e pak si patriot i pa feje, po e provokon hoqën meqlis, kjerë s'kan guzu me fol, e po e pit hoqën. Tha hoqë e fendi, kur na vjen Ramazoni, a mi shkon një 3-4 ditë mas Bajramit. Bajrami kishte shku, a e pit hoqë e fendi, kur na vjen Ramazoni, e këshir hoqëa, o blan, tha, o djali majrë, Ramazani shkoj edhe Bajrami shkoj, tha, një mea, a kënë këtu parja? Po, tha, kënë një muaj Ramazan edhe një 3-4 ditë Bajram, tha, unë tha se paska marrë vesht hiqë, tha, zotit dhe është hajri. Tha, hoqë e fendi, qka thua ti për mu, si kur unë edhe dë shokët mi, që na nuk e dim kuro Ramazan, kuro Bajram, nuk merimi me ketë, se qështu më pa thonë, herë njoni njëri, kërë kam pytë, thashti, shumë gjallë mire, se i thash, po me namaz si ke punë, tha hoqë e fendi, krejt sportit i kam provu, veç me qketë si marë. A i kishë logaritë sport. Edhe ki, në fjallë, nuk ishë marë me këtë sport, kura Ramazan, kura Bajram. Tha, qka thuë ti për mu? Me po hoqë e shkon, shtu kanë qenë hoqëllarët, zote në bof për tyret, shumë. A di shka tha, o gjallë mirë, tha, ti nëse u dhëzohesh, inshallah më bëhet mirë, nëse vazhdon që kështu më tha, inshallah Ramazonin tjetër se më rrinë. Qka? Edhe ato që i rëtë hoqë, e di shka i të thonë, e di me ku i të folë, tha unë jam mirë, mund të shumë, jam në vetë dije, jam shumë mirë. O djali mirë, nëse Zotit të dhëzonë, tha në regullë, nëse jo vazhdon me qëket trend, inshallah nuk e më rrinë, tha pse hoqë,
Tha, pak i kije këtë Ramazana, gjunahe që i ke hangra, halo e do në një njën. Edhe 2-3 Ramazana, u fjallat që, që ajo e kom fjallin, a qara zarara, për këtë pra jeta ka qenë zarar, e dëmshme nëse ti, nuk, nëse dikush nuk i kthehet pra, Allahu Dhul Gjelal. Pra, elhamdulillah, vlezër të dashur, që nimeti më i miri jo një cilë është, ajo që Allahu në Islam në ka udhëzu. Tha njeriu në fjallë, o Musa, njoni pa thënë au për këto gjallarët, shkujnë edhe prapë fajnësi se ka harrao. Ku kem? Të njeri u që i tha Musa, u të a.s. Tha, o Musa, o pejgamberi Allah. Pyta Allahum Dhul Gjelal, unë me këtë halë që jam kështu. A jom prej banorve të gjenetit, a jom prej të gjehnemit. Musa a.s. bisedon me Allahum Dhul Gjelal dhe harran. Allahum Dhul Gjelal tha Musa, e ke marë tha një emanet. Po, zotë, tha kom harru, e tha. A njëri që të pyti ku do të ka vendin në botën tjetër, ati ti thush se ajo është prej të parve që dhe hinë në gjehne. Erë tha zërti Musa, njëri u po e pitë, s'po do me i treguan, e tha, trego mu Musa, nuk ashtë problem, trego, tha, qka? Po Allah më vinë keqë, bëvla, tha se, Allahu Dhul Gjelal tha se ti je prej të parve që dhe hinë në gjehne. Njërë, o është vullneti Zotit? Ajo është vullneti Zotit? Tha, nuk e kundrështoj, subhanallah. Edhe të shkon në xhehenem nuk e kundërshton? A ne pak me në prishtjefi, a be kaderi Zotit, më farë kaderi Zotit, ku më gjithë bashmu? Ha? A, mo, subhanallah, tha, a, është vullneti Zotit, është dëshira Allahut, është kaderi Allahut. Musa, tha, mirë, tha, do vazhdojsh ti mangë kështu në këtë rukë? Po, tha, unë do të vazhdoj, bile ma shumë dhe të adhuruj Allahut. Tha, po, më dëshkësh në xhehenem? Tha, a, jo, s'është problemi jem. Unë, tha, adhuruj Allahut, nuk e adhuruj për xhehenem. Asë nga friga gjehnemi. Këtu në linë një ide, këtu në linë diqka. Njoni prej të urdhve ka thonë, i në këthira minë në nasi abudun Allah e khaufa minë në narë wa jaraun në lë gjenne të khajrën gjezila, ama ene e abudu rabbi li rabbi wala ebtegi li rabbi bedila. Ka thonë shumë njëre se adhurojnë Allahun ja nga friga gjehnemit, ja për dashurit e gjenetit. Unë, ja. As nga frike e gjehnemit, as për dashurit gjenetit. Unë e adhuroj Allahum se e du atë se aj meriton të adhurohet, edhe si kur mos të kishë gjenet edhe gjehnem, unë dhe të adhuroj. E, ta shpyti. O, vleze për dashë. Mos kishë pas gjenet edhe gjehnem. Ha? Sa njëres nuk do bëshin i badet? Sa njëres nuk do frikshin nga gjuhë? Ama, mo se ka gjehnem, mo vlo se du më shkujmë gjenet, do më thonë këtu. E, ta shka një fjallë tjetër. Ata që adhurojnë Allahum, për dashuritë e xhenetit janë tregtar. Ato që adhurojnë Allahun për hir të xhenetit janë tregtar. Dhe adhurojnë Allahun të shkojnë në xhenet, ama këtë tap këtë, çe ka çe çmim. Ata që adhurojnë Allahun nga frika e xhenemit janë robë frikacak. E adhurojnë Allahun të shkojnë për xhenet. Ata që adhurojnë Allahun nga dashuria dhe nga bindja, ata janë adhuruesit e vërtetë. Ata që adhurojnë Allahun pa interes, as nga frike e gjehnemit, as nga dashuria e gjennetit. Po pse adhuron, i në ma abudu rabbi li rabbi, unë adhuroj Allahun sa i meriton. Gjithot mira sa mi ka adhuru, subhanallah, o vlezër të dashur, gjithot mira të ka zgjedhë Allahu Dhul Gjelal si njeri. Ka gjallesa tjera që ecin në barkun e tyre, ecin me katër këmbë, e i di njësa gjallesa. Lëkat khalak në lë insane, fi ahseni takuim. Njeriun e kemi i krijuar në formën më të bukur. Lëkat kërremna bëni Adem, wa hamelnahu fil berri vel bahri, wa rëzaknahu minet të jiba. Njeriun e kemi ngrit lartë, e kemi bot mushme të bartet në ajre, në dete, për toke, edhe kemi furnizu me më të mirat. Edhe si kur të mos kishte gjennet edhe gjehnem, Allahu meriton të adhurohet. Ha? Pa pazarlën. Musa a.s. përsëri takohet me Allahu Dhul Gjelal dhe tha, o Zot, njeriu t'ja qova lajmin, se ajo është prej gjehnem live dhe prej të parve që dëhinë në gjehnem, ajo vazhdojnë edhe mund të adhuron. Madje që tash po atë bon i badet edhe ma shumë, edhe kur i thashun edhe mund të adhurojsh Allahum Dhul Gjelal, tha po, nuk adhurej asë
nga frika e xhehenemit as nga dashuria e xhenetit, po adhuroj se Allahu meriton. Tha o Zot, si e çon ti në xhehenem këtë njeri? Allahu dhul xhelal tha o Musa, asdi Musa po botash më i dhimbshëm se Zoti. A dhe njeri. Allahu dhul xhelal tha o Musa, ajo është prej të parëve që ka të hinë në xhenet. Por une të thash ty ashtu që të bindesh ti në praktik se ka njerëz që adhurojnë Allahun veç për Allahun. A u binde tash se ka njerëz që adhurojnë veç për Allahun, sa i meriton. A e kuptove Musa? Po. Ajo është prej të parëve që të hinë në xhenet. Allahu na bof prej banorëve të xhenetit inshallah. Vëllezër të dashur, dashuria Allahu dhul xhelal duhet të jetë më e madhe se çdo dashuri. Dashuria e vërtetë është dashuria Allahut. A keni pa ju dënjëherë, nga ka ndodhë në praktikë, po diçka e donë, një ditë se donë. E donë kërë, një ke ble prej saloni, shtrejnë, mire, parfimose, e mba, në la, tu vjetru, ja më se do. Po ti e doshe një li. Po e doshe, po më tash i ka... kjo tjenë ka dashurie për kohëshme. E du, filanin, e du, kur të shofë, se donë. Qka u bove? Nuk mund t'je se dashurie sinqert e vërtet ndë një gjësendi që ndryshon ose zhduket. Po kush duhet të duhet kështu? Është Allahu dhul xhelal. Nga saj asë që ndryshon, asë që zhduket. Është i përhershëm Allahu dhul xhelal. Pa fillim dhe pa mbarim, është dhurusi që na ko dhuru gjithë të të mira, andaj duhet me adhuru Allahun me dashuri. Jo me interes, por me dashuri. Nga jo, që kuptojmë ne prej dinit Allahu dhul xhelal, pra që më tepër duhet të adhurohet Allahu dhul xhelal se të mirat e ti pra nuk kanë çfarë s't ka dhonë. Pasi të ka dhonë edhe trunin që s'ja ka dhonë që tërkuj, por trunin nuk në kalon të habitemi, të hutohemi, në ka dërgu pejgamber. Pejgamberit i ka zbrit liber dhe sot të kësaj dite e ke katalogun me vete. Kësh katalogu i Allahu dhul xhelal. Dhe sikur musliman ta ken këtë katalog para vetes, këtë dhurat të Allahu dhul xhelal para vetes, çka ka thonë njoni? Ka thonë, sikur musliman, lau amel el muslimune bil Kur'an, sikur musliman ta respektojnë Kur'anin, pra ligjin e Allahut, mara ejte fit tariki sa ilen, wala fil bujuti atilen, wala fil sujuni katilen. Nuk dhe të shifë një në rrugë nevojtar, nuk dhe të kishë njërit nevojshëm, nuk do të shifje turbulira, turbulenca në përshpia, shqetësime, familjare, tollovia. Dhe nuk do të shifje në përburgje njërës që kanë vra një një qitri. Këto trija nuk do t'i kishin muslimat si kur t'a kishin Kur'an. Po mirë, në praktika ka ndodhë për njërë, po. Ka ndodhë. Omeri radiallahu anhu au caktu gjukatës suprem në kohën e khalifit të drejtë Ebu Bekrit. Pas një ave, Omeri jep dorheki. Jo pas më fali, pas një vjet i Omeri jep dorheki. I thot e Bubekri, pse Omer, pse po jep dorheki? Tha, ja, khalifet e Rasulillah, une që një vjet që porri aty, nuk ka nërdi njërës të padisin një një qetri. Nuk ka nërdi njërës të gjukohen, unë gjukatës, pa pun që një vjet, s'ka ardhë kërkush. Tha, si ashtu? Pa tha, mësu habit. Gjdo njoni e ka dit obligimin e vetë, e ka qunë vend, dhe çdo njoni e ka ditë hakun e vetë sa i takon, nuk ka lip ma tepër. Kjo do të ishte katalog. Çdo njoni obligimin e vetë e qonë në vend, e zbaton. Nuk i thot ati qetrit, bonje ti, jo ashe i qëti e bon. Dhe as njoni nuk kërkon ma tepër se sa i takon, e merë hakun e vetë, elhamdulillah. Kjo është pjesa. Këtu ka dy gjëra. E para amiri, ai gjukatësi, nën punësi, pse nuk kam dhejt një mandat një 4 vjetë? Në avin, asvin, qka? Unë jam i caktu, marë rogën, ja. E dyta populata, as që ka lip ma tepër, as që ka lonë mandat, detyren e vetë. Pra, në bas të kujt, në bas të Kur'anit. Si kur muslimant ta praktikojnë këtë mirësi që Allahu dhul xhelal në e ka dhanë, ne do të ishim në një gjendje kretë tjetër. A mund të bahemi ne? Mundet, elhamdulillah. Këtë Kur'an e kemi ne me vetë. Pas e kemi Kur'anin me vetë, o vëllezër të dashur. Në shumë raste njërëzit tonë thënë, po, behoj, ato që ashtu kanë qenë, po, ato e kanë pas pejgamberin me vete. Nuk ka qenë që, arsyje pëse e kanë pas pejgamberin me vete, por ka qenë arsyje se e kanë respektu pejgamberin,
Se në luftën Uhudit, a ke pejgamberin mesin e tyre? Po. A humbër? Humbër. Po pejgamberin me e thyn urdhin e pejgamberin. Edhe pse ish pejgamberin me mesin e tyre, humbën luftën. Pse? Se e thyn urdhin e pejgamberin. Në luftën e Hunenit, a humbën luftën? Po e humbën. Pse? E pëlqejnë vetë vetën. Thanë, la gali ben el njohë. Ja, gjithë ki numër sa jemi në këtë luft, sa në mund kush, sa një mund kush. E harrut Allahuna? E harrut fuqin e Zotit? Allahu Dhul Gjelal ja kujtoj me humbjen që pësun. E pastaj ju ndihmoj për sari. Pra poenta jo nëse, neve Allahu Dhul Gjelal nga të mira që nga ka dhuru, nga gjitha të të mira që edhe tjere të shfridzojnë, por neve nga ka dalu ekstra që nga ka zgjedh dhe nga ka anëntarsu në këtë din të Allahu Dhul Gjelal. Për fund, ju e dini një rast kur Harun Rashidi kishte lip ujë për shërbetorit. Edhe shërbetori i mençur ja afron një gotë ujë, tha urdhno emir, para se ta pish, tha e kom një pyetje. Ha, urdhno tha. Nëse në rruzullin toksor nuk ka ujë hiç, vetëm që ki gotë, që kjo gotë ka mbet, s'ka tjetër. Sa kishe dhon nga pasuria yte, u kujtu pa. Tu analizu, çka mundet me bën nëse se pin ujë, nëse s'ka tjetër veç se kjo. Ha? Tha nuk ka problem, tha. Nëse s'ka tjetër ujë, për shembull, tha, unë e kisha dhënë gjysën e pasurisë, veç ta pikë këtë gotë ujë, s'muj. A, tha mirë. Edhe një pyetje. Tha, urdhno. E pinë ujë. Uji u ndal, u burgos në trupin tonë. Po don me u liru, kur të vinë koha don me dal ujë, te prindë. Tha, nuk po del, t'ka shtrëngu shumë keq. Sa kishe dhënë nga pasuria yte që të lirohesh? U kujtu pak e mendoj sa fështirë është, tha, po e kisha dhonë atë tjetërën, atë gjysën tjetër. Mm-hmm. Tha, unë nga kjo kuptova, se pasuria e mbretit kushton ka një gotë ujë. E, urna pije, që sa pasuri ka mbretit. A disa ka pas Harun Rashidi pasuri, gjithë to ka të arabe sot, kanë qenë nën pushtetin e Harun Rashidi. Dhe i ka thonë mjegullës, kure ka pa mjegullën, ka thonë mjegullë, ndash këtu lësho e shiju, ndash këtë dush, Haraji dhe vijet, unë s'ka ku shkoj, se ka pas një sprofaqet madhe të tokës, kështu pushtet ka pas, por në fund ka arën përfundim se, edhe ka pas shumë pasuri, ka arën përfundim se pasuria e mbretit Harun Rashid vlenka një gotë ujë. Aja dim shikirin Allahu Dhul Gjelal, a meriton Allahu Dhul Gjelal me adhuru, me bon sejde për to, me baruku, mes me hidhru, a ibadetet me izbatu, na mundson, inshallah, Allahu Dhul Gjelal, që ta dum Allahun dhe pejgamberin. Më te përse çdo gjon nga kjo dynja, ta dum sunetin e pejgamberit, shpirtërisht, ta bëjmë terbije vetë vete, ta bëjmë terbije, se dashuria, kur është e vërtet, njeriu nuk i ndin ato dhimbjet, nuk i ndin ato telashet. E ke pati njeri, kur ka bindje në dashurinë Allahu Dhul Gjelal, qohet në sabah, shumë lehtë, qohet, falë sabahën, a qëtë i thotë, a për çdo ditë sabah, për sabah i ngrish, pash zotin, ha? A qëtë në Ramazan, thota, a hiqë s'hajni, s'pini, hiqë, kur gjanë? Po, bëndu, a më dy këtë ditë të vapet, pse të duke ty e letë, pse të duke të agjerimi, para me ndohë, pa, kur nuk i me agjerim, a mund të rishë gjithë ditën, pa uj, pa bu, pa dhe një kafe, dhe një saltana, a mund të rishë, ja, pse, kur i e një nushë, se ke thonë në vejtu, e vendosa, e kur ta vendosi e muslimonit, bëj një punë për hirtë Allahut, Allahu Dhul Gjelal ja letëson, ja ëmbëlson, edhaj me shumë letësim e ban ata, pse? Për dashurit Allahu. Inshallah nuk ju kemi lodhë, nuk ju kemi mërzit. Allahu ju shpërbleth për respektin, për ndëgjimin. Qka të themi rrëth kësaj teme, kemi thonë shumë pak, sa kemi folën e dhe gjithë hoxhallarët të folin, hiq pa nda rrëth mirësive dhe dashurit sa Allahu Dhul Gjelal, e disa kemi thonë, sa ngren maje gjelponës ujë prej oqeaneve, qa që kemi thonë? Madhështia Allahu Dhul Gjelal, mirësia Allahut, nimetet, dhuntitë Allahut janë të panumërta, wa in ta'uddu ni'met Allahi la tuhsuha, por fatmirësisht që elhamdulillah që ne e njohim veten se jemi të dobët, nuk mund ta zbatojmë aq sa ka nevojë, por të mundohemi gjithmonë dhe ta kemi parasysh mëshirën e Allahut. Allahu të gjithëve të na mëshiron bi idhnillahi ta'ala. Na bon Allahu Dhul Gjelal për atyre që duan Allahun dhe pejgamberin dhe dinin e Allahut Dhul Gjelal. Allahu ju mundsoft edhe më tepër të punoni për këtë din në këto troje, se bota e pret Islamin dhe i pret muslimant, ka nevojë. Prandaj e bëjnë gjithë këtë luftë, gjithë këtë telash. E di pse e bëjnë? E din se lokomotiva e Islamit ka fillu, ka hip në shin
A thoni në binar, edhe është duke ardhë. Ato e shofin se është ardhë. Dhe çka më bë? Pak ta pengojmë. Me çfarë djeni iftira, çkon në shpifje, çfarë djeni asaj di? Katundarët të ne përpara thoshin, "Mos mund ti bësh diçka tjetër din kënd kur nuk e dosh, a diçka thoshin?" Katundarë çështë, s'është në rregull ama et. Thoshin, "Hudhja një gurr në livadë atje kur të kusitje ta thën kos." E po çka ti drejse sa ni bosh? E këto diçka ndu bon. Këto na hudhin një gurr livadë, livadë janë shumë i madh. Elhamdulillah. Edhe kosa kemi plot, ani ne ta thën kosën, po ne vazhdojmë. Ha? Karmoni islamit është duke vazhdu, elhamdulillah, dhe kemi bindje se nuk bëhet kiamet para se ki din të hinë në çdo familje. Para se të hinë ki din në çdo familje, para se të ndëgjohet shahadeti la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah në çdo familje nuk bëhet kiamet. Por ne kemi obligim të punojmë në këtë drejtim e Allah inshallah të na shpërblen për punën që bëjmë. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.